216 mëse mbajnë, mund deklarata janë të pa të pavërteta dhe se është një kategorizim të vërteta, të pavërteta apo gjysmë të vërteta. Sa është raporti mes vërteta e pavërtetave? Pesha është 70-30. 70 të pavërteta, 30 vërteta? 70 të pavërteta, 30 vërteta. 70% të pavërteta, 30 vërteta. Nga klasa politike. Nga klasa politike. Dhe, po, se 70% gënjeshtra. Dhe ne po flasim këtu për njerin e thjesht, për mediat, ja pra modeli. Pra, burimi profesorit, ja pra modeli.